Të ndërruar shikues, në këta hapësirë të intervistës do të ndalemi konkretisht tek pritja se përket vendimit të gjykatës kushtetuese për çështjen e teatrit kombëtar. Nga ana tjetër, kujtojmë se KKT ka miratuar në një mbledhje të paparashikuar dhe edhe projektin e Bianca Ingels për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar. Detajet i diskutojmë me pedagogen Mirela Karabina, njëkohësisht edhe aktiviste e Aleancës për mbrojtjen e teatrit kombëtar. Mirëmbrëma, faleminderit për kohën, Karabina. Mirëmbrëma, Matilda. Faleminderit ju. Me sa duket, çështja e teatrit të kombëtar do të jetë po aq e rëndësishme sa kundër edhe vendimi që presim nga gjykata kushtetuese në raport me pretendimet e Aleancës, por edhe pretendimet e presidencës në lidhje me prishjen e godinës ekzistuese. Së pari, sipas jush, si mund ta shohim gjithë zhvillimin e ditës sotme, ndërsa presim vendimin, nga ana tjetër ka një takim të Bashkimit Evropian, pra të Luigi Sorekës me kryetaren e gjykatës? Të gjitha, edhe unë i kam ndjekur nga media dhe nga rrjetet sociale mbi zhvillimet e sotshme, dhe nuk është asgjë më shumë. Ato kanë treguar se sa i rëndësishëm ka qenë çështja e teatrit kombëtar. Ne prej dy vitesh e gjysëm atje tek sheshi jemi munduar që ta trajtojmë këtë çështje për publikun, për të kuptuar që teatri kombëtar është një çështje madhore, ka të bëjë me demokracinë. Dhe jo vetëm publikut shqiptar, por edhe atij ndërkombëtar. Ne jemi takuar edhe me Zotin Soreka dhe kemi trajtuar çështjen e teatrit kombëtar, se çfarë po ndodhte, e kemi informuar në lidhje me ligjin special, dhe pastaj me hapa të mëtejshëm dhe më vonë me kalimin me VKM-n që ndodhi etj. Etj. Megjithatë, Zoti Soreka si ambasador i Bashkimit Evropian i është drejtuesi i një institucioni tetë rëndësishëm, sigurisht që i ka ndjekur këto zhvillime, është njohur nga ne me kohë, e ka trajtuar si çështje të brendshme tonën. Pra, çështja e teatrit kombëtar është një çështje e brendshme jona, megjithatë ne kishim detyrimin qytetar, sepse ne fundja kërkonim ndihmë dhe zgjidhje, pasi nuk po e gjenim brenda nesh. Dhe një farë zgjidhje ne e morëm nga një institucion tjetër europian që ishte Europa Nostra, i cili i njohë teatrin kombëtar. Pra, delegacioni europian këtu u njohë dhe me Europa Nostran dhe me vlerësimin që i bëri ajo. Bordi i saj, njërës me influencë dhe arkitekt, jo vetëm brënda saj organizate, po arkitekt me emër në botë, dhe trajtuan dhe e pan teatrin kombëtar si një vlerë, si një hapësirë sociale, publike, jashtëzakonisht rëndësishme në Shqipëri, dhe një trashëgimi europiane. Kështu që delegacioni europian e di shumë mirë çështjen e teatrit kombëtar. Tani, sot ne jemi njohur në fakt me një takim që ka zhvilluar dy javë më parë dhe pikërisht në ditën kur gjykata kushtetuese është mbledhur për të trajtuar mbi ligjshmërinë apo paligjshmërinë e shëmbjes së teatrit kombëtar. Po. Sigurisht, ne dhe mund të paragjykojmë dhe mund të aludojmë, por të dy institucionet kanë detyrim institucional që të njoftojnë publikun ta informojnë atë mbi transparencën e takimit. Ka pas një reagim të delegacionit europian dhe ato kanë mbajtur një qëndrim në fakt që në takim nuk është diskutuar për teatrin. Por ne presim nga gjykata kushtetuese, një organ që ne mezi kemi pritur dhe domethënë një nga organet më të larta të institucionet më të larta në vend. Dhe që mezi e kemi pritur dhe po presim me padurim që të trajtojë çështjen e teatrit kombëtar dhe shumë çështje të tjera të nxehta. Dhe pikërisht ndodh që bëhet një takim dhe nuk është pasqyruar në media, se sigurisht që media pasqyron të gjitha takimet, por institucioni nuk e ka bërë transparente. Kështu që lind dyshimi dhe ne mund të paragjykojmë, por nëse nuk është e vërtetë që nuk ka pasur takim për teatrin kombëtar, shumë thjesht, gjykata kushtetuese duhet të bëjë këtë transparencë për publikun, që takimi ka qenë për çështje të tjera. Sigurisht janë dy institucione të rëndësishme në Shqipëri dhe këto nuk janë takime private, ato janë takime institucionale dhe kanë detyrim që na tregojnë për çfarë ka qenë takimi, për të mos i lënë vend paragjykimeve të ndryshme që ne të shkojmë deri aty sa mund të themi që është një influencë për
në lidhje me vendimin e që do të merret për teatrin kombëtar. Gjithsesi, në kushtet kur ka një vones të themi të vendimit, të shpalljes së vendimit të për teatrin kombëtar, a shtohen kështu dyshimet dhe parashikimi juaj kundrejt këtij takimi? Ne jemi duke pritur gjykatën kushtetuese, dhe ne jemi besim plot që gjykata kushtetuese do japi atë vendimin e dur. Pasi, çështja e teatrit kombëtar është trajtuar nga juristë më të mirë në vend, dhe ata e kanë nxjerrë fare qartë që ligji special, kalimi i pronës nga kalimi i me një VKM, kalimi në pronë të Bashkisë Tiranë, të teatrit kombëtar, dhe jo të gjithën, sepse ju e dini shumë mirë që në atë VKM-n dhe në atë letrën që letër bakalli që i është dhënë Bashkisë Tiranë, metrat e përcaktuara aty përkojnë me ndërtesën e teatrit eksperimental dhe jo me ndërtesën e teatrit kombëtar. Pra do të kemi edhe një problem tjetër aty që Bashkia Tiranë nuk ka qenë fare pronare e ndërtesës së teatrit kombëtar. Dhe kjo është trajtuar pra nga institucionalistë me zë në vend, dhe ato kanë nxjerrë të gjitha shkeljet që janë bërë, pra duke filluar nga ligji special, një ligj antikushtetues, duke kaluar nga kjo VKM, duke kaluar nga mbledhja e Këshillit Bashkiak pa rregullsi dhe shkeljet ligjore që janë bërë, kemi të përfshirë njerëz të rëndësishëm të vendit, institucione, se nuk është vetëm qeveria në të mes, është i pari kryeministri me ligjin special që ka ideuar, është një parlament i tërë që ka miratuar ligjin special, është kryetari i Bashkisë Tiranë, është Këshilli Bashkiak, ku është një mini qeveri, sepse janë të përfshirë zëvendës ministra të kësaj qeverie, është Instituti i Ndërtimeve, është grupi arkitektëve, shikoni sa njerëz të rëndësishëm, të shkolluar, janë pjesë e një vendimarrje të gabuar në dëm të qytetarëve shqiptar, në dëm të trashëgimisë dhe të pronës së përbashkët. Kështu që ne me të drejtë presim dhe çdo lëvizje që mund të bëhet, sigurisht na jep të drejtën që ne dhe mund të paragjykojmë, por mos na lejojnë që të paragjykojmë dhe të dalim me konkluzione të gabuara, kur detyrimi institucional është që ato të kenë transparencë. Zoti Soreka dhe drejtuesja e gjykatës kushtetuese mund të jenë miq, mund të jenë shok, por në takimet institucionale ato e kanë detyrim që ne të na tregojmë se për çfarë është bërë takimi. Ndërkohë, në kohën që kemi një zgjatje të marrjes së vendimit për çështjen e shëmbjes së teatrit kombëtar të paligjshmërisë, ne kemi një vendim të KKT-s ku i bën Kashillik publikut dhe gjykatës kushtetuese dhe miraton pikërisht fondin për ndërtimin e teatrit kombëtar. Po si ka mundësi që interferon sipas jush, që është kryeministri i Shqipërisë, të arrijë të vendosë të kaloj fondin, pra nuk e di se çfarë vendimi do të jap ky organ, që është një investim i rëndësishëm, ku ne thash jemi besim plot ke gjykata kushtetuese, ajo është lëmuar fort dhe na është paraqitur që do të jetë një organ që do të zgjidh çështjet e nxehta dhe që do të luajë një rol shumë të rëndësishëm në zhvillimet e mëtejshme. Si mundet kryeministri ta injoroj gjykatën kushtetuese apo t'i bëj Kashillin dhe të miratoj një fond kur ai nuk e di akoma se si do të shprehet gjykata kushtetuese. Na del që para dy javësh pas ka qenë zoti Soreka dhe nuk e di nëse kjo do të vërtetohet që ka hyrë nga dera e parme dhe ka dalë nga dera e pasme, pra të gjitha këto detaje të çojnë në paragjykime. Pra është posa s'kemi një transparencë. Thash nga delegacioni europiane kemi një Karabina, pikërisht kjo iniciativë KKT-s për të miratuar fondin edhe projektin për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar. Është një Kashillik. Ju thoni është Kashillik. Është një arrogancë e pushtetit. Dhe pushteti e shembi teatrin kombëtar në kushtet e paligjshmërisë, pasi ne duke qenë qendrestar, ne i kemi ndjekur të gjithë hapat. Por andikon kjo sipas jush në një vendimarrje më të qartë të gjykatës kushtetuese? Kjo është një presja në fakt. Kur kryeministri i vendit miraton një fond për një çështje e cila pritet të jepet vendimi dhe kur ai di shumë mirë që ka shkelje kushtetuese, pa diskutim që është një presion i hapur gjykatës kushtetuese. Dhe më sa duket ai nuk e di, domethënë, nëse ai e di se çfarë vendimi do të marrë gjykata apo jo, por ne presim që gjykata të mbajë qëndrimin ashtu siç i takon një institucioni të drejtësisë, të vendosë peshore, sepse
të gjithë dim që shëmbja teatrit kombëtar është një krim barbar që ka emër, ka është ideuar nga kryeministri dhe është realizuar nga kryetari i Bashkisë Tiranë. Pra, thashë që janë institucionet dhe ka shumë njerëz filmtarë aty që në fakt ato në karrierën e tyre administrative, politike, kanë vendosur një vul turpi. Fakti që sot del një e dhëm që para dy javësh pas ka ndodhur një takim që nëse nuk është bërë publik që atëherë, dhe nëse sot nuk ka asnjë reagim nga gjykata kushtetuese, apo kemi një reagim të shpejtë të delegacionit evropian, atëherë tregon që çështja e teatrit kombëtar është shumë e rëndësishme dhe është një kosto për kryeministrin dhe për gjithë politikanët, të cilët menduan që me shëmbjen e tij ata do të çonin deri në fund ato egon e tyre, do të tregonin arrogancën e pushtetit, do të vidhnin pronën publike pa ju kërcitur syri fare dhe menduan në fakt që e realizuan dhe gjithçka mbaroi. Por me sa duket, teatri kombëtar do të jetë karma që do shkatërroj karrierat politike apo profesionale të shumë njerëzve. Dhe vonesa e vendimit të gjykatës, vendimi dje i KKT-s, takimi me një përfaqësues të trupit diplomatik, është, domethënë çështja ka kaluar përtej, të gjitha këto bëjnë, domethënë që çështja e teatrit kombëtar është shumë e rëndësishme, ne që e mbrojtëm dhe që ndruam aty. A ka kërkuar? E dinim këtë gjë, u munduam që ta transmetonim këtë gjë për ta kuptuar publiku i gjerë, që bësh fjalë për çështje demokracie dhe për vjedhje të pronës publike. Dhe ja ku është në fakt tani. Tash jemi në pritje të gjykatës kushtetuese, por a keni kërkuar ndërkohë teksa prisni, a keni kërkuar një arsyetim nga gjykata kushtetuese të vonesës së zbardhjes së vendimit? Të daljes së vendimit? Ne ju kemi drejtuar, në fakt ne para disa kohësh kur do të bëhet ajo takimi i parë, në fakt ne kemi drejtuar, jemi drejtuar gjykatës kushtetuese, duke qenë besim plot që ajo si një organ që është ka vëmendjen maksimale në këto momente dhe që ka qenë kaq i munguar dhe mungesa e gjykatës kushtetuese ka bërë gjëmë në këtë vend dhe jemi drejtuar që para se të fillonte takimi i parë në lidhje çështjes që do të trajtohej me teatrin kombëtar. Tani jemi në pritje. Nuk kemi dërguar kërkesë tjetër, nëse do të zgjatet më tej, edhe mund t'i drejtohemi dhe të jemi në pritje të ndonjë përgjigje që ato mund t'na japin. Deri tani kemi bërë vetëm fillimisht. Ku kemi shprehur mbështetjen dhe besimin që gjykata kushtetuese do të marrë vendimin e drejtë në krah të qytetarëve shqiptar. Zonja Karabina, ju falenderoj shumë për këtë bisedë që realizuam së bashku. Unë ju falenderoj dhe me sa duket ne do të jemi në vazhdim të debatit për çështjen e teatrit kombëtar, sepse Shakespeare ka thënë që teatri është gratska, ku shpirti i diktatorit kapet si laraska. Dhe besoj se ka gjetur ai ishte filozof dhe me sa duket i ka rënë pikës me këtë. Kështu që ne jemi duke pritur vendimin e gjykatës kushtetuese. Faleminderit. Faleminderit.